Disa orë larkprajmi të sotën ku kurioziteti dhe vëmendja e publikut sa vjen e rritet se kush do të lërë mbrëmjen e sotme në shtëpinë e Big Brother VIP, dalin edhe rezultatet e para. Edhe pse nuk si lësohet si një nga nominimet më të forta, pasi personazhet nuk janë ata më të dashur për publikun, sërish kurioziteti është i madh. Por të pyetur tashmë në sondazhe të ndryshme se kush duhet të largohet, publiku ka votuar bindshëm. Sa i që duhet të lërë shtëpinë e Big Brother VIP sot është Gabriele, me 52% të votave. Më pas publiku ka votuar për të larguar Ervinin me 24% të votave, i ndjekur nga Fationi me 19%, dhe më pak e votuara për të larguar është Vesa, me vetëm 5%. Një përshindje kjo shumë e vogël krahasuar me të tjerët. Kujtojmë se tre çunat shkuan në nominim, si më pak të votuarit e publikut, dërsa Vesa për shkak të një dënimi nga vëllai i madh. Këto janë rezultatet në sondazhe të ndryshme. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se nuk mund të kemi të papritura, pasi kemi parë shpesh që nuk ka dalë për zgjedhuri i publikut, por ata që dëshiron produksioni.